अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب और वो लोग जो उसे जोड़ते हैं जिसे जोड़ने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है और अपने रब से डरते हैं और बुरे हिसाब से lidhin atë që ka urdhëruar Allahu të lidhet dhe që kanë frikë ndaj Zotit të tyre dhe i friksohen llogarisë së rëndë. Pra, përkthimi i ajetit që recitoi Hazuri. Në këtë ajet Allahu i lartësuar na ka urdhëruar të mbajmë gjallë ato lidhje që duhen mbajtur si të tillë. Domethënë, një besimtar i vërtet, të cilit Allahu i lartësuar i dha një vizion besimtar, pra një vizion besimi, nuk mund të përfityrojë asgjë të tillë që i shkakton mospëlqimin e Zotit të lartësuar. Prandaj, derisa ai është besimtar i vërtet, ai krijon dhe mban lidhje me Zotin e lartësuar. Po ashtu, sipas urdhrit të Zotit, mban të gjitha ato lidhje për të mbajtur të cilat e ka porositur Zoti dhe më pas ai besimtar tregon qëndrueshmëri në ato lidhje. Zoti tha që tipari dallues i një besimtari të vërtet e të urtë është yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala. Domethënë mbajnë, pra besimtarët e vërtet mbajnë ato lidhje për t'i mbajtur të cilat ka urdhëruar Allahu i lartësuar. Hazrat Kalifi i dytë i Mesiut të premtuar al-Islam, duke shpjeguar këtë pjesë të ajetit, pra këtë pjesë të ajetit në shqyrtim, ka thënë: ata që arrin përsosmërinë në bindjen dhe dashurinë ndaj Allahut dhe në përputhje me urdhrin dhe udhëzimin e tij, u shërbejnë krijesave të tij, pra krijesave të Zotit, dhe krijojnë lidhje vëllazërie e mirësie me ta. Gjithashtu ata përpiqen të arrijnë përsosmërinë në bindjen dhe në dashurinë ndaj Allahut. Edhe për arsye se ata i druhen Allahut dhe i friksohen llogarisë së rëndë. Pra,
gjithnjë ata kanë khashijet, pra fjala që është përdorur në këtë ajet, druajtje ndaj Allahut në zemrat e tyre. Fjala khashijet që është përdorur në këtë ajet do të thotë frikë apo druajtje nga humbja e një gjëje shumë të vlefshme që njeriu e ndjen pas njohjes së cilësive të saj të larta e të bukurisë së saj. Pra diçka për të cilën njeriu gjithnjë ka merak që mos ta humb atë. Pra fjala khashijet përdoret për atë gjë për të cilën njeriu të ketë fituar njohje të plotë paraprakisht. Gjithashtu, kjo frikë nuk duhet të jetë e dëmit apo e lëndimit, por të jetë për shkak se ajo gjë është jashtëzakonisht e lartë dhe madhore, edhe të mos ndodhë që njeriu nga pakujdesia e tij ta humb afrimin e saj. Qenia më e çmueshme, më e lartë dhe më madhore në tokë e në qije për një besimtar, padyshim, është ajo e Zotit të lartësuar. Përballë tij nuk është e as nuk mund të qëndrojë asnjë gjë tjetër. Siç u tregova në fillim, që besimtari pasi e gjen afrimin e Allahut të lartësuar, kthehet ka krijesat e tij. Kjo është shenja e besimtarit. Pra kjo druajtje dhe kjo frikë nga llogaria e rëndë mbetet në zemrën e besimtarit sa herë që tregon mosbindje ndaj Zotit apo nuk i përmbush detyrimet ndaj krijesave të tij. Pra sa herë kur ai rëmbehet nga këto gjëra, ai kujton frikë ndaj Zotit dhe ndaj llogarisë së rëndë. Dhe kështu duhet të ndodhë. Siç ju thash, kjo është shenja dalluese e besimtarit. Ai nuk mund të durojë që Zoti i lartësuar të mbetet i pakënaqur me të dhe ta refuzojë atë. Kjo thuhet në përgjithësi, madje le të jetë besimtar i pjesëshëm dhe jo i plot, edhe ai këtë e do, por në botë shohim që ka shumë që lexojnë Kur'anin famlar, lexojnë edhe përkthimin e tij, tregojnë edhe frikën e tyre ndaj Zotit. Gjithashtu, asnjëherë nuk pëlqen që Zoti t'i përzë apo t'i refuzojë ata, por prapse ata nuk përmbushin detyrimet që kanë ndaj krijesave të Zotit. Për lidhjet që Allahu i ka urdhëruar t'i mbajnë, ata nuk përpiqen t'i mbajnë ashtu siç duhet. Kjo është ajo kontradikt që shihet rëndomt në botë, në shumicën e muslimanëve. Shihet edhe pse ekziston dëshira dhe pëlqimi dhe pretendimi që sapo ju përmenda. Gjithashtu, edhe për ahmedianët, ne nuk mund të pohojmë 100% që ata përfshihen në këtë përkufizim të besimtarit që Zoti i lartësuar na tregoi. Prandaj, ne vazhdimisht duhet i bëjmë kontroll vetes lidhur me këtë. Sot do të përmend vetëm një nga atributet e muslimanit për të cilin Allahu i lartësuar shkoqur tregon se si duhet të jetë ai dhe çfarë cilësish duhet të ketë ai. Një ndër cilësitë e mëdha të besimtarit është ajo që ju përmenda. Lidhur me këtë, së pari dua të them disa gjëra të përgjithshme rreth vendeve islamike ku dietarët dhe autoritarët kanë nisur në përkëmbjen e kësaj porosie apo kësaj cilësie. Allahu i lartësuar thot që shenja e besimtarëve të vërtet është ruhamau bainahum. Do thënë ata janë shumë të mëshirshëm e të butë ndaj njëri tjetrit. Siç ju tregova që në përkëmbja e këtij virtyti apo e kësaj porosie që po bëhet në emër të fesë edhe në emër të Islamit, nuk është se po bëhet në një vend të caktuar, por thuajse në të gjithë botën muslimane. Këtë e shohim sot, diku më pak e diku më shumë. Kjo sepse interesat
vetjake e çdo kujt कहीं ज्यादा है। e kanë mbizotruar dëshirën për të fituar pëlqimin e Allahut të lartësuar. अल्लाह ताला की रजा Pra e kanë mposhtur dëshirën për të fituar pëlqimin e Allahut të lartësuar. Shikoni gjendjen e Pakistanit. Dhjetra njerëz vriten për की ditë. हालत देख लें। Një musliman vret muslimanin tjetër. Nëse bëjmë një llogari vetëm të atyre vrasjeve që ndodhen gjatë viteve të kaluara për shkak të grindjeve apo sherreve me njëri tjetrin, shifra kalon në mijëra. जो आपस की लड़ाई Momentalisht nuk kam të dhëna aktuale, por nga leximi i gazetave na del që dhjetra vriten për ditë. की तादाद पहुंच जाती है। Përveç kësaj, me sulme kamikaze çdo vit qindra njerëz vriten, mbase edhe kjo shifër kalon në mijëra. पढ़ने से पता लगता है E gjithë kjo po ndodh në emër të Zotit dhe në emër të fesë. Sepse në Kur'an para fjalëve të mëshirshëm, pra para atyre fjalëve ruhamau bainahum, domethënë ata janë të mëshirshëm ndaj njëri tjetrit, Allahu ka treguar edhe një cilësi tjetër. सैकड़ों से भी तादाद आगे निकले, हजारों में पहुंच गई है। Ashidau alal kuffar, domethënë janë shumë të fortë ndaj mohuesve. खुदा के नाम पर और दीन के Për नाम këtë arsye, dietarët mendojnë që mund të shpallin këtë duan si mohues dhe pastaj të bëjnë çfarë të duan kundër tij. के अशिद्दाउल कुफार Pra ata kanë gjetur një licencë. उनके लिए सख्त Nëse ky është botëkuptimi i tyre, nëse gjëra të tilla bëhen kriteret për ta, atëherë किसी को भी काफी vetë autorët e shpalljes së mohuesit në përputhje me porosinë e Allahut të lartësuar dhe të dërguarit të tij kapen nga shpallja e mohimit. Domethënë, siç thot Allahu që ai që shpall तो कुफर के për dikë që është mohues, nga Zoti ai shpallet si mohues. कुफर के फतवे के Sidoqoftë, në Pakistan tani për tani duket se ka paqe në kuptimin që nuk po ndodh ndonjë luftë midis qeverisë dhe popullit, अमन por है, इसलिए हाथ vendet që janë në gjendje lufte, और अवाम की लड़ाई नहीं है। atje ku edhe forcat armiqësore po bëjnë kërdi, जंग की हालत है। atje vetë muslimani vret muslimanin tjetër. Për shembull, nëse shohim në Afganistan, atje vetë muslimanët po konfrontojnë kundër njëri tjetrit dhe bëjnë sulme vetvrasje apo edhe sulme të tjera. Thuhet se në Afganistan për këtë shkak gjatë 10 viteve të fundit janë vrarë më shumë se 50.000 njerëz. अफगानिस्तान Shumë pak janë vrarë ushtar të huaj, madje edhe ushtar afgan që u vran, janë shumë pak. Më shumë janë vrarë njerëzit civil, ata që gjenden në shtëpitë e tyre, apo duke qëndruar në pazare, vriten nga njerëzit e vet. शहरियों की मौतों की तादाद Në Siri, për shembull, vetëm muslimanët janë në luftë kundër njëri tjetrit. Sipas llogaritjeve shumë të rezervuara, deri tani janë vrarë 70.000 njerëz në Siri. शाम में Shumica qytetarë të pafajshëm. मुसलमान ही एक दूसरे Pra ata që u vran, shumica prej tyre मुतात अंदाजा है। ishin qytetarë të pafajshëm. Mira njerëz u vran edhe në Egjipt me pretekstin për të sjellë një revolucion. मासूम शहरियों की है। Në Libi, mira njerëz u vran dhe vazhdojnë të vriten. के बहाने Në Irak, nga viti 2003 deri më tani thuhet se janë vrarë mbi 600.000 njerëz. इराक में Edhe pse 2003 luftës i u dha fund, prap se prap, me anë të sulmeve kamikaze, njerëzit vazhdojnë të vriten, ose vriten edhe duke sulmuar njëri tjetrin. अभी तक खुदकुश हमलों के जरिए से इराक में Gazetat tani përhapin lajme që vendet islamike gjitha këto krime po bëjnë për shkak se janë bërë mjet i fuqive të shejtanit. भी आ रही हैं। Pra, autorët janë, तागूती और शैतानी ताकतों pra, या कुव्वतों का आलाकार बनकर autorët janë edhe vetë, कर रही हैं। por edhe nga jashtë. Për shembull, para 2 ditësh lidhur me konfliktin e Sirisë, erdhi një lajm që Arabia Saudite merr armë nga një vend europian dhe ja dërgon grupit कि एक मुल्क që është kundër qeverisë. के में Por në këtë grup ka edhe shumë ekstremistë, të cilët nëse do vinë në pushtet, populli do të dërmohet akoma më shumë në mokrat e dhunës. Këto pamje sot shihen edhe në Egjipt. मिल गई। Jo vetëm që populli nuk është në paqe, por paqja nuk gjendet edhe në rajon. देख रहे हैं आजकल लोग Kjo nuk do të mbetet deri këtu.
gjoja për të vepruar në fjalët e Kuranit që pra muslimanët janë të fortë ndaj mohuesve, ata do të përpiqen të shkatërrojnë edhe paqen globale. Nëse vendet islamike vrejnë se po bëhet dhunë në ndonjë vend të caktuar, atëherë mësimi i vërtet i islamit ishte që bashkësia e vendeve muslimane të bënte negociata dhe pa ndërhyrje të huajve të përpiqe për të mundësuar të drejtat e popullit, dhe këtë ajo mund ta bënte. Në Siri, më përpara, nëse Elevi, pra një sekt i shitëve, dhunonin sunit, atëherë tani po ndodh e kundërta. Dhe për këtë arsye po krijohen dy bloqe në vendet muslimane, gjë që shkakton rrezik për rajonin. Tani, nëse do të ndodh luftë botërore, ajo do të nisë nga vendet e lindjes, jo si luftrat e mëparshme botërore që u ndezën në vendet e Evropës. Prandaj, vendet islamike duhet të kuptojnë përgjegjësitë e tyre. Sikur qeveritë e tyre, dietarët dhe politikanët e tyre të zbatonin porosinë e Kuranit në të cilën Allahu i lartësuar thotë: Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Do të thënë, besimtarët janë vëllezër të njëri tjetrit, prandaj mundsoni pajtim midis dy vëllezërve tuaj dhe kijeni frikë Allahut që ju të mëshiroheni. Këta njerëz duhet të kishin takwa, pra druajtje ndaj Zotit, dhe duke pasur mëshirë ndaj njëri tjetrit të merrnin pjesë nga mëshira e Zotit. Allahu i lartësuar në ajetin ku porosit bëhuni të mëshirshëm ndaj njëri tjetrit, në fund të këtij ajeti edhe premtoi për një shpërblim të madh. Dhe ky premtim është për ata njerëz pra në fund të këtij ajeti Allahu i lartësuar premtoi edhe një shpërblim të madh. Dhe ky premtim është për ata njerëz, për ata besimtarë që bëjnë vepra të mira. Ndërsa në këto vende ne shohim vetëm kasapane. Në këto vende ku shohim të ashtu quajtur gjendje lufte. E them të ashtu quajtur sepse disa fuqi të mëdha, pra ushtritë e shteteve të mëdha, janë vendosur me dhunë atje, vetëm për të treguar epërsinë e tyre dhe kanë krijuar një gjendje luftje me pretekst që kanë ardhur për të vendosur paqen në rajon. E vërteta është që nëse muslimanët vetë do të praktikonin, do të vepronin sipas porosisë së Allahut që thotë: bëhuni të mëshirshëm ndaj njëri tjetrit, e të përpiqeshin për të sjellë reforma dhe edhe nëse për ndonjë arsye do të krijohej gjendje lufte, atëherë sipas porosisë së Kuranit bëni pajtim midis vëllezërve tuaj, atëherë të huajt as nuk do të kishin nevojë të ndërhynin e as nuk do të guxonin të bënin një gjë të tillë. Sidoqoftë, unë po thosha që gjendja e këtyre vendeve që janë përfshirë në luftë e çrregullime dihet se çfarë është. Por edhe në ato vende ku shohim se ka paqe, edhe atje muslimanët i vrasin muslimanët të tjerë. Kemi shembullin e Bangladeshit. Shteti nëse ndjek procedurë ligjore kundër dikujt ose në përputhje me ligjin dënon dikë, pra në një lider të caktuar, atëherë përkrahasit e tij ose ata që kanë lidhje me të ngrihen kundër shtetit dhe fillojnë masakra, dhunë e mizori. Fillojnë të vriten edhe ata që janë të pafajshëm. Cili islam është ky? Cilin mësim të islamit po e ndjekin këta muslimanë? Nëse bëjmë një analizë, na del që aktualisht dhuna dhe barbariteti ekzistojnë më së shumti në vendet muslimane. Ose muslimanët në emër të islamit janë të përfshirë në këto krime. Kjo është një fatkeqësi e muslimanëve, apo të ashtu quajturve muslimanë. Sepse Allahu i lartësuar ka treguar që shenja dalluese e një muslimani të vërtet është që për shkak të lidhjes së tij me Zotin, ai e forcon lidhjen e tij edhe me krijesat e Zotit. Aq shumë sa që lidhja e një muslimani duhet të përforcohe akoma më shumë me muslimanin tjetër. Madje ajo do të marrë edhe një ndjenjë vëllazërie.
Tani kjo nëse nuk quhet fatkeqësi, atëherë çfarë është? Që sa më shumë që Islami ka tërhequr vëmendjen për të bërë vepra të mira, për të ndjekur rrugët e paqes, dashurisë e të dëmshurisë, aq më shumë muslimanët janë prishur, aq më shumë mizor po lindin brenda tyre. Në vendet e krishterë, muslimanët konsiderohen si shkak i rregullimit. Madje thuhet që edhe në burgjet e atyre vendeve më shumë janë të burgosur musliman, domethënë në raport me popullsinë. Pikrisht për ta reformuar këtë gjendje, për ta përmirësuar këtë gjendje të muslimanëve, duhet të vinte Mesiu i premtuar alayhiselam. Dhe ai erdhi. Por këta thonë se nuk kanë nevojë për ndonjë reformator, e për ndonjë mesi dhe se atyre u mjafton vetëm mësimi që kanë në dorë. Mësimi po të ishte i mjaftueshëm, atëherë dietarët për shkak të egos së tyre, për shkak të interesave të tyre vetjake, pse kanë krijuar kaq shumë sekte? Përse ata nuk angazhohen të sjellin ummetin në mësimin e vërtet të Islamit? Pra, përse ekzistojnë kaq shumë grupime të cilët janë gati ta shqyen njëri tjetrin? Përse këta dietar nuk e kuptojnë udhëzimin e Allahut të lartësuar, as vetë e as nuk ua mësojnë ndjekësve të tyre që besimtarët e vërtet janë ata që friksohen nga Zoti dhe i friksohen llogarisë së rënd. Pra, ata as nuk kanë frikë ndaj Zotit të tyre, as ndaj ditës së fundit, kur do të japin llogari. Dhe nëpërmjet mësimeve e komentimeve të tyre të trilluara, vetëm vazhdojnë të mashtrojnë njerëzit e pafajshëm e të pa informuar për fen. Edhe krerët, edhe populli i tyre e lanë në harres atë mësim madhor të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili duhet të mbahet gjallë derisa të ekzistojë bota. Sepse vetë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë për këtë mësim që ai të përcillej vazhdimisht. Ai i kishte thënë ummetit që të mos e harronin këtë mësim, kurse të cilin këta të ashtu quajtur dietar e harruan. Madje duhet të themi se nuk e kanë harruar, por e anashkaluan për shkak të interesave të tyre personale. Dhe duke mos i dhënë as pak rëndësi mesazhit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, padyshim ata tentojnë të cenojnë nderin e tij. Ditën e haxhit të fundit, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte thënë shumë qartë që me të vërtetë gjaku juaj, pasuria juaj dhe nderi juaj janë të shenjta për ju, ashtu siç është e shenjtë kjo ditë juaja në këtë vend tuajin dhe në këtë muaj tuaj. O njerëz, së shpejti ju takoheni me Zotin tuaj. Ai do t'ju pyes se çfarë veprash keni bërë. Shikoni, mos u bëni sërish mohues pasi të jem larguar, duke i prerë kokat njëri tjetrit. Dijeni, ata që janë të pranishëm këtu, le t'ua përcjellin këtë mesazh atyre që nuk janë të pranishëm, sepse ka mundësi që ata që do ta marrin këtë mesazh mund të jenë më të mençur se sa ata që po e dëgjojnë këtu. Pastaj i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: "A e përcolla qartë mesazhin e Allahut të lartësuar te ju?" Këto fjalë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i ka përsëritur 3 herë. Hazrat Abu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu thot: "Të gjithë një zëri tham, po i dërguari i Allahut, na keni përcjell shumë qartë mesazhin e Allahut të lartësuar." Pastaj i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u shpreh: "O Allah, ji dëshmitar." Pra, ky është mesazhi që ata morën, pra muslimanët morën prej të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe këto janë veprat e tyre që po shohim sot. Çfarë paqartësie mbetet edhe pas kësaj porosie të qartë, që këta të ashtu quajtur dietar të ndërmarrin barbaritet e dhunë në emër të fesë, t'i presin kokat njëri tjetrit, duke lënë në harres këtë porosi, madje duke e shkelur atë. Këta të ashtu quajtur dietar a nuk cenojnë nderin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam? Përveç kësaj, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha që muslimani është ai që siguron muslimanët e tjerë nga dora e tij dhe nga gjuha e tij.
Dietarët e sotëm, a e meritojnë këtë për kufizim të muslimanit për vete? Me qëllime qeverisjeje, ata i kanë përjashtuar ahmadianët nga rrethi i islamit, dhe në këtë atentat u bashkuan të gjitha sektet. Megjithse, ne nuk na dëmtuan fare, pra ne nuk na ka dëmtuar fare kjo gjë. Neve Zoti na quan musliman, sepse ne pohojmë shahadetin dhe nga zemra jemi shërbetor të vulës së profetëve, pra të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Por tani mund të shihni se përveç ahmadianëve, kjo dhunë ka filluar të ushtrohet edhe ndaj sekteve të tjera. Për çfarë faji vallë janë vrarë dhjetra të pafajshëm fëmijë e gra në qytetin Quetta të Pakistanit? Vetëm sepse ata i përkisnin një sekti që dhunuesit nuk e pëlqenin? Vetëm sepse istarët e atij sekti nuk janë në shumicë? Pra, ligjet që ata kishin hartuar kundër ahmedianëve, vetëm për të zgjatur duart e tyre të dhunës, dhe në këtë përpjekje ishin bashkuar të gjithë. Sot të njëjtat ligje po bien kundër shiteve. Tani edhe ata po vinë në shënjestër të tyre. Kjo mizori do të vazhdojë dhe çdo sekt do të bëjë sërish kundër sektit tjetër. E përdora fjalën sërish sepse kjo ndodhi më herët dhe ndodhi në mënyrë të bashkuar kundër ahmedianëve. Ata u bashkuan vetëm për ta kundërshtuar ahmedianët. Por në fakt, njeriu kur shijon gjakun një herë, kur një herë zë të bëhet të dehet në këtë krim, atëherë më nuk njeh kufi. Ajo që po ndodh sot është vetëm për shkak se atyre u shijon shumë ky dhunim. Gjaku që kanë marrë buzët e tyre tashmë do të kërkojë gjakun e njëri tjetrit prej tyre. Madje kjo po ndodh. Ahmadianët, të cilët e kuptojnë më së miri statusin e lartë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe praktikimin e këtij hadithi, ne nuk e kufizojmë vetëm deri te muslimanët. Madje për ne kuptimi i këtij hadithi shtrihet deri te çdo njeri paqëdashës. Hazrat Kalifi i dytë i Mesihut premtuar selam ka treguar një kuptim më të gjerë të këtij hadithi. Në përgjithësi thuhet që një musliman duhet të jetë i mbrojtur nga muslimani tjetër. Kalifi i dytë tha se në fakt kuptimi i tij nuk është i kufizuar vetëm te muslimani, por kuptimi i tij është që muslimani i vërtet është ai nga dora dhe gjuha e tij sigurohet çdo njeri paqëdashës. Në këtë mënyrë duhet të thellohesh në kuptimet e thella të thënieve të profetit, gjë që mund të gjesh vetëm kur ke takua. Të ashtu quajturit dietar nuk e kanë takuan fare, pra nuk e kanë ndruajtje ndaj Allahut. Ata vdesin vetëm për interesat e tyre vetjake. Kjo është arsye që nuk mund të kenë këtë urtësi dhe këtë njohje. Prandaj, derisa nuk marrin fund interesat e tyre personale, derisa ata nuk krijojnë ndjenjat e sakrificës, deri atëherë ata nuk mund të quhen besimtar të vërtet në sy të Zotit. Le të jenë me çfarëdo lloji petku fetar. Ndjenjen e sakrificës ata mund ta kenë vetëm nëse din kuptimin e thellë të fjalëve të Kuranit që thot janë mëshirë për njëri tjetrin. Dhe ta praktikojnë këtë. Ata që nuk janë besimtar të vërtet, si mund të udhëzojnë të tjerët? Ditët e fundit, një hoxh dha një deklarat që duke thënë që ahmadianët janë një tumor në Pakistan. Nuk kuptohet se në çfarë mënyre ahmadianët janë tumor sipas tij. Ahmadianët jo vetëm që nuk janë tumor, ma ata po luajnë rolin e shërimit për gjithë njerëzimin, duke i treguar mësimet e vërteta të Zotit të lartësuar. Ahmadianët janë ata që duke dëgjuar të cilët edhe jo ahmadianët, edhe ata që shkruajnë, pra edhe jo muslimanët, edhe ata që shkruajnë kundër islamit, edhe të tjerët nuk mbeten pa pohuar që islami juaj, pra islami ahmadianëve dhe islami hoxhallarëve janë të ndryshme. Pse duket ky ndryshim? Atëherë ne u tregojmë që islami ynë është ai i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Islami ynë është ai që ekziston në Kuranin famlar, ndërsa islami i hoxhallarëve është një islam i sajuar prej tyre.
i cili në emër të fesë tregon vetëm interesat e tyre vetjake. Allahu i hap syt umetit të muslimanëve, i hap gjoksin dhe ua mësoft islamin e vërtet, i cili sot po përhapet në botë përmes të dashuruarit të vërtet të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra të Mesihut premtuar alaihi salam. Sidoqoftë, përveç këtyre problemeve, siç u tregova në fillim që ne as për veten nuk mund të japim garanci të plotë që ne në çdo mënyrë e në çdo shtresë jemi duke vepruar në bazë të porosisë që thot mbajini lidhjet për të cilat ju urdhëron Allahu i lartësuar për t'i mbajtur. Ose ne të mund të quhemi shembull i porosisë që thot besimtarët janë të mëshirshëm ndaj njëri tjetrit. Nëse çdo kush nga ne do ta shqyrtojë veten e tij, atëherë do të kuptojë që rëndësinë e saj atëherë do të kuptojë edhe rëndësinë e saj, edhe atëherë ne do të kuptojmë që ne nuk duhet ta lëvdojmë veten në këtë pikë. Nëse jo në nivel të gjerë, të paktën në një nivel të vogël, ne nuk e shohim veten të denjë për të quajtur shembull i këtij mësimi. E kur në shtresa të vogla fillojnë të bëhen veprime të tilla, atëherë do të kalojnë edhe në nivele të gjera. Ne për vete gjithmonë kërkojmë faljen dhe mëshirën e Allahut, por nuk dim të mëshirojmë të tjerët e të falim gabime. Nëse ne do të kujdesemi për të tjerët me një ndjenjë të mëshirës, atëherë shumë nga problemet e edukimit dhe shumë nga mosmarrveshjet do të zgjidhen vetvetiu. Allahu i lartësuar në Kur'anin famlar thot: "Walyafu walyasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim." Do me thënë, duhet që ju të falni e të anashkaloni. A nuk e doni që Allahu t'ju fal juve? Allahu është shumë mëkatfalës dhe shumë i mëshirshëm. Mesiu i premtuar alayhis salam lidhur me këtë ka thënë në një libër: Faljani gabimet njerëzve dhe anashkaloni gjunahet dhe lajthitjet e tyre. A nuk doni që edhe Zoti t'ju fal gabimet tuaja? Ndërkohë ai është shumë mëkatfalës dhe është shumë i mëshirshëm. Pra, kush mund të jetë që nuk e do faljen e Allahut të lartësuar? Çdo kush që beson në Zot, që ka nevojë për mëshirën dhe bekimin e Zotit, edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër, gjithmonë qëndron në kërkim që Zoti i lartësuar t'ia fal gabimet atij. Allahu i lartësuar thot se nëse doni mëshirë, atëherë edhe ju duhet ta përvetësoni atributin tim të mëshirës dhe theksojeni sa më shumë ndjenjen tuaj të mëshirës në marrëdhëniet me robërit e mi. Në lidhje me këtë, do t'ju tregoj disa hadithe, pa shtuar diçka prej vetes, sepse këto hadithe janë shumë të thjeshta dhe ndriçojnë këtë temë mjaft mirë. Hazrat Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu thot: Unë kam dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam duke thënë se ai që dëshiron të ketë bereqet në riskun e tij ose dëshiron të ketë jetë të gjatë, ai duhet t'i ruajë mirë lidhjet farefisnore dhe duhet të ketë marrëdhënie të mira me të afërmit e tij. Duhet t'u afal gabimet. Hazrat Amr bin Shuaibi transmeton prej babait dhe gjyshit të tij që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: ai që nuk mëshiron të vegjëlit dhe nuk nderon të mëshuarit, nuk kemi fare lidhje me ta. Thot ai që nuk mëshiron të vegjëlit dhe nuk nderon të mëshuarit, nuk ka fare lidhje me ne. Këto hadithe njerëzit i lexojnë edhe gjatë fëmijërisë. Edhe këtu nxënësit mësojnë në shkollë. Pra, shumë herë i dëgjojmë këto, por njerëzit prap i harrojnë. I harrojnë sa po të dalin nga xhamia apo nga salla e mbledhjes. Hazrat Abdullah bin Masudi thot se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: të gjitha krijesat janë familja e Allahut të lartësuar. Prandaj, ndër krijesat e tij, Allahu më së shumti e do atë që sillet më mirë me krijesat e tij dhe kujdeset për nevojat e tyre. Njeriu atëherë do të kujdeset për nevojat e të tjerëve kur ekzistojnë edhe ndjenjat e sakrificës, ndjenja e mëshirës, dhimbja, dashuria dhe mshuria midis njëri tjetrit. Hazrat Abdullah bin Amri tregon se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë:
Zoti i gjithëmëshirshëm do të mëshirojë ata që mëshirojnë të tjerët. Mëshirojini banorët e tokës, Allahu do t'ju mëshirojë në qiell. Po ashtu Hazrat Jabiri radhiyallahu ta'ala anhu tregon se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë, Allahu i lartësuar do ta mbajë në sigurinë e mëshirën e tij dhe do ta fusë në xhenetin e tij atë që ka 3 cilësi, që janë mëshiron të dobtit, i do prindërit e tij dhe sillet mirë me shërbëtorët dhe në punësitë e tij. Hazrat Aisha Siddiqa radhiyallahu ta'ala anha tregon që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë, Allahu i lartësuar është i butë, i pëlqen butësia. Ai shpërblen më shumë për butësinë se sa për ashpërsi. Madje nuk shpërblen aq shumë as për ndonjë vepër tjetër të mirë. Domethënë, çështjet që mund të rregullohen me butësi, duhet të përpiqemi që t'i rregullojmë ato me butësi. Po nga Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha transmetohet që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë, sa më shumë butësi dhe afrimitet të ketë një gjë, aq më bukur bëhet ajo. Dhe sa më shumë butësi dhe afrimitet hiqet nga diçka, aq më shumë shëmtohet ajo. Domethënë, ashpërsia i shëmton gjërat, i shëmton edhe veprat dhe njerëzit largohen prej asaj gjëje. Pra, kjo do të thotë se në butësi dhe në afrimitet ka vetëm bukuri. Hazrat Ibn Masudi radhiyallahu ta'ala anhu tregon se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë, aty tregoje se për kë është i ndaluar zjarri i xhehenemit. Ai është i ndaluar për çdo kënd që u gjendet afër njerëzve. Domethënë, nuk i urren ata, sillet me butësi me ta, krijon lehtësi për ta. Këtu dua t'u them në veçanti përgjegjësve që këto ndjenja mirësie e mëshire duhet t'i ketë çdo përgjegjës, sidomos përgjegjësit e xhamatit. Kjo veti duhet të jetë karakteristikë e çdo ahmediani, patjetër, por në mënyrë të veçantë përgjegjësit ahmedian që bëjnë shërbime të xhamatit në asnjë mënyrë nuk duhet të lodhen nga çdo njeri, që për shembull vjen vazhdimisht në zyrë, i kontakton vazhdimisht. Madje çdo herë ata duhet ta mirëpresin. Gjithmonë duhet të mbajnë mend që asnjë përgjegjës apo në punës i xhamatit në asnjë rast e në asnjë mënyrë nuk duhet të largohet nga virtytet e larta, ose asnjëherë nuk duhet të ndodhë që tjetrit t'i mbetet për shtypje se virtytet e larta nuk u treguan prej tij. Madje përgjegjësit gjithmonë duhet të përpiqen maksimalisht që t'i mundsojnë e të sqarojnë me butësi çdo kënd që vjen te ta. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu tregon se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë, pasuria nuk paksohet nga sadakaja, dhe ai që i fal gabimet tjetrit, Allahu i lartësuar e nderon, dhe nga falja e gabimeve të dikujt nuk të paksohet nderi. Allahu bëf që këto vlera të vendosen mirë në çdo antar të xhamatit ton. Pastaj Hazrat Enesi radhiyallahu ta'ala anhu refen që i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë, mos kini inat me njëri tjetrin, mos kini zili ndaj njëri tjetrit, mos u tregoni indiferent ndaj njëri tjetrit, mos shkëputni lidhjet ndërmjet njëri tjetrit. Madje bëhuni robërit e Allahut të lartësuar dhe bëhuni vëllezër me njëri tjetrit. Asnjë musliman nuk ka të drejtë që ai të mbetet i pakënaqur e të shkëpus marrëdhëniet me vëllain e tij më shumë se për më shumë se tretit. Hazrat Abu Huraira rafen se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë, mos kini zili ndaj njëri tjetrit, mos rrisni çmimet për të dëmtuar njëri tjetrin, mos kini inat ndaj njëri tjetrit, mos i ktheni shpinën njëri tjetrit, domethënë mos u tregoni indiferent ndaj njëri tjetrit. Mos bëni pazar mbi pazarin e tjetrit. Madje bëhuni robërit e Allahut të lartësuar dhe vëllezër me njëri tjetrin. Muslimani vllait të tij nuk i bën mizori, nuk e poshtron dhe nuk e turpron. Pastaj i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam bëri shenjë me dorën e tij për të treguar gjoksin dhe tha, takwaja është këtu. Pra, sinqeriteti dhe druajtja ndaj Allahut, takwaja është këtu. Këtë fjalë ai përsëriti 3 herë. Pastaj ai tha, për njeriu mjafton të quhet i fatkeq nëse ai shikon me përbuzje vllan tjetër të tij musliman. Gjaku, pasuria dhe nderi i çdo muslimani janë të ndaluara për muslimanin tjetër dhe janë të denja
për t'u respektuar. Kjo takua që më së shumti gjende tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, duke vepruar sipas zemrës së tij dhe sipas modelit të tij, Allahu na bëf edhe ne që ta arrijmë atë. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu rëfen që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë, Allahu i lartësuar do të thot ditën e Kiametit, ku janë ata njerëz të cilët donin njëri tjetrin për hatër të madhështisë dhe shenjtërisë sime? Sot, kur nuk ekziston asnjë hije tjetër përveç hijes sime, unë i marr ata nën hijen e mëshirës sime. Allahu na bëf të shtojmë mëshirë për njëri tjetrin, duke shtuar lidhje të shtojmë edhe ndjenjat e dashurisë edhe mëshirisë për njëri tjetrin, duke u ndriçuar nga drita e thonjeve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam e të mësimit të premtuar, të bëhemi ai xhamat që prisnin ata nga ne të bëhemi. Xhamati Ahmedia të bëhet si garanci edhe për paqen e botës. Muslimanët, duke pranuar shërbetorin e vërtet të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, të kuptojnë më mirë dashurinë dhe dashamirësinë që duhet të kenë me njëri tjetrin. Liderët musliman, të cilët po ushtrojnë dhunë ndaj bashkëkombësve të tyre, të japin fund dhunës e të praktikojnë drejtësinë dhe mëshirën në sjelljet e tyre me popullin. Edhe populli, në vend të luhet në duart e interesgjive e të shërbej atyre si mjet, të kërkojë porositë e vërteta të Zotit të lartësuar dhe të përpiqet t'i ndjek ato. Grupet e rrezikshme të dhunshme e ekstremiste që kanë pushtuar vendet muslimane, pra ata që me çdo kush duan interesat e tyre, Zoti i liroft sa më shpejt nga ata vendet muslimane, në veçanti edhe botën në përgjithësi, në mënyrë që ne t'i përhapim mësimet e Islamit në botë më shpejt e më mirë. Allahu i lartësuar na mundsof ta bëjmë këtë. Edhe sot, pas gjumas, do të udhëheq një gjenaze me mungesë, e cila është e zonjës Nasira Selima, që ishte një ahmediane afriko-amerikane dhe jetonte në Zajin të Amerikës. Ndroi jetë më 18 shkurt të vitit 2013. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ne jemi të Zotit dhe te ai do kthehemi. Ajo lindi në vitin 1927 në St. Louis të Amerikës. Babai i saj ka qenë prift baptist, por ajo vetë nuk kishte ndonjë pëlqim në krishterimin, por tregonte interes në yoga dhe në budizëm, edhe pse nuk e kishte pranuar atë si fe për vete. Në vitin 49, nëpërmjet Dr. Khalil Ahmed Sahib Nasirit, ajo pati fatmirësi të pranonte xhamatin Ahmedia. Në vitin 51, ajo u martua me Nasir Ali Rada Sahibin, i cili për shumë vite ka qenë presidenti i xhamatit Kinosha dhe Vikigenit. Në vitin 1955, familja e saj u zhvendos në Milwaukee, ku ajo shërbeu si sekretare e edukimit. Gjatë kësaj periudhe, përveç familjes së vet, ajo u kujdes edhe për edukimin dhe formimin e 3 familjeve të tjera. Në vitin 75, ajo u caktua si kryetare e grave ahmediane të rajonit. Pastaj në këtë detyrë u caktua edhe një herë gjatë viteve 81 e 85. Ajo ishte kujdestare e organizatës së grave të xhamatit për 5 zona. Gjithashtu ka qenë edhe presidente e kësaj organizate në qytetin ku jetonte. Ajo shërbeu edhe në poste të ndryshme në organizatën lokale të grave ahmediane gjatë viteve 85 e 95. Në vitin 95 u caktua edhe një herë presidente e organizatës së grave të Vokegenit. Ajo ishte e zellshme për të bërë tabligh, pra për të përhapur mesazhin e xhamatit. Botonte broshura fletushka dhe i shpërndante ato. Mbante me vete literaturën e xhamatit sa herë që udhtonte në autobusa dhe i shpërndante ato. Ajo dërgoi literaturën islame të xhamatit dhe Kuranin në biblioteka e shkolla. Ajo dha shumë intervista edhe në televizione e në radio të ndryshme. Nëpërmjet saj, më shumë se 50 veta kanë pranuar xhamatin Ahmedia. Ishte një grua që gjithmonë buzëqeshte, shumë e mençur dhe mjaft e shkolluar. Duke u tërhequr nga këto vlerat e saj, shumë gra vinin tek ajo. Zemra e saj ishte e mbushur me dashurinë ndaj Islamit
njihe si mësuese e shkëlqyeshme. Edhe gratë ahmediane e konsideronin atë si nën, këshillonte të tjerët me shumë butësi dhe me shumë dashuri u rregullonte gabimet. Vajzave u jepte mësimin për të mbajtur shami dhe gjithmonë përpiqej të mësonte virtytet e Islamit dhe u tregonte se si duhet të luftojnë me veset e shoqërisë perëndimore. Ajo atje kishte lindur edhe atje ishte rritur, prandaj dinte çdo gjë. Fëmijët tanë sot ndikohen nga kjo shoqëri, madje edhe të rriturit. Por ajo ishte shembull për të ndjekur. Ajo për shumë vite i bëri ftesë nënës së saj për të pranuar Islamin e vërtet, derisa e ëma e pranoi xhamatin në moshën 85 vjeçare. Ajo u gëzua shumë nga kjo ngjarje. Nënës së saj Zoti i dha jetë të gjatë dhe ajo ndroi jetë në moshën 98 vjeçare. Por deri në fund edhe ajo ishte shumë aktive, madje vinte edhe për faljen e xumas. Edhe e ndjera, edhe pse ishte mjaft të moshuar, merrte pjesë me shumë gatishmëri në shërbimet e xhamatit, kishte një lidhje të fortë dashurie me kalifatin dhe me sistemin e xhamatit. Vitin e kaluar më kishte takuar edhe mua. Allahu i lartësuar ja ngrit nivelet. Ajo la pas 9 fëmijë dhe 22 nipër e mbesa. Allahu i lartësuar i mundsof të gjithë të qëndrojnë në mirësi dhe të trashëgojnë lutjet e së ndjerës. अपनी वालदा को मुसलसल कई साल तक तबलीग करती रहीं, यहाँ तक कि 85 साल की उम्र में वो अहमदी हो गई इनकी वालदा, जिस पर आप बड़ी खुश हुई। लेकिन अल्लाह ताला ने इनकी वालदा को लंबी उम्र दी। 98 साल की उम्र में उनकी वफ़ात हुई थी, लेकिन आखिर तक बड़ी एक्टिव रही हैं और नमाज जुमा भी अदा कर दिया करती थी। ये खुद भी बड़ी उम्र के बावजूद भी बड़ी मुस्तैदी से कामों में, जमाती कामों में हिस्सा लेती थी। खिलाफत और निज़ाम जमात से इनका बहुत मोहब्बत का ताल्लुक़ था। गुज़श्ता साल इनकी मुलाकात भी हुई थी मेरे से। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद फरमाए। इनके 9 बच्चे और 22 पोते पोतियाँ और नवासे नवासियाँ हैं। अल्लाह ताला उन सबको नेकियों पर कायम रखे, इनकी दुआओं को वारिस बनाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसानि व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यअज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदूहु यस्तजिब लकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर।